Unë akuzoj kryeministrin Meta që drejton në mënyrë fashiste, duke bërë lidhje vertikale direkte nga zyra e tij në zyrat e agjensive specializuara të shtetit, nga policia deri në gjykata dhe prokurori. Jashtë vëmendjes së drejtuesve të institucioneve që janë dhëruar i para popullit dhe para ligjit. Kryetari i Partisë Socialiste Fatos Nano ka ashpërsuar në këtë mënyrë raportet me kryeministrin Ilir Meta, duke e riakuzuar atë dhe një pjesë të kabinetit të tij qeveritar për shpërdorime, nepotizëm dhe injorim të forumeve të partisë. Këto akuza kryetari socialist i ka lëshuar gjatë analizës së Këshillit Zonal të Komunës së Pezës në Tiranë. Sot ndodhin fenomene të tjera, duhet të jesh nga skrapari që të xhesh një vend të lartë në administratën shtetërore. Por unë kam shumë respekt për popullin e Skraparit, për njerëzit e Skraparit të cilët po ngrenë zërin dhe po thonë nuk duam të jemi nesër në pozitën e përdhosur të tropojanëve që shkaktoi Sali Berisha. Kemi kandiduar si forcë politike dhe si deputet në dy fushatat e fundit elektorale, përfshirë dhe qeverisjen vendore, me moralin e vënjes së shtetit në shërbim qytetarëve. Dhe unë po ju pyes, të cilve qytetarë, të qytetarëve që votojnë gruan e kryeministrit, apo ministrin e financave dhe familjen e tij që të bëhet pronar brenda natës? Të qytetarëve të kombinatit apo të gjithë Shqipërisë? E di pse u them këtë gjë? Sepse duhet marrim të gjithë shtëpinë kombinat, të zhvendoset dhe pesa në kombinat, sepse vetëm kombinati ka drita. Unë nuk jam këtu sot për të rrëzuar kryeministrin Meta. Unë jam këtu për të atakuar kryeministrin Meta në sytë tuaj, sepse kryeministri Meta i ka kthyer kurrizin partisë, forumeve, kryetarit dhe po punon me miqtë e tij, dhe miqtë e tij janë sot dhe nuk janë nesër. Sepse kryeministri Meta është mësuar të blejë mbështetje dhe vota me para të pista dhe të pastra. Kryetari socialist ka akuzuar dhe kryetarin e bashkisë Edi Rama. Në Tiranë, Thanano, janë bllokuar lejet e ndërtimit dhe ato po ju jepen vetëm miqve të Edi Ramës, të Ilir Metës apo familjarëve të tyre. Kjo embargo sipas Nanës po krijon miliarder të rinj. Unë mund të kem bërë shumë gjëra. Por e nxorra nga bataku i fyerjeve, nga refugjat, dhe shitës ikonash të vjetura, në kone Saliut, në ministër dhe kryetar të bashkisë më të madhe të Shqipërisë. Unë nuk pres replika për tyre, unë pres përgjegjësi, falje publike ndaj qytetarëve dhe Partisë Socialiste që i ka qenë pushtet. Kryetari socialisti është rikthyer akuzave ndaj kryeministrit duke theksuar se ai është i lidhur me botën e krimit dhe se Meta po tenton të mbyll gojën kryetarit të partisë. Incidenti që ndodhi mbrëmë në Rogner është incident i lidhjes së botës së krimit me pushtetin. Dy njerëz të afërt me kryeministrin deshpuvran, Nikol Leshi dhe një kontrabandist me skedë kriminale me emrin Lazer, pronari i Floridës, një ish kamp sindikalist i privatizuar në mënyrë të paligjshme në kohën e Berishës, i mbyllur me bedena të larta, ku policia nuk kontrollon, dhe pa të kontrollon dhe të gjithën të persona në kërkim, dhe ku her pasere han, pin, apo luen poker edhe politikan, që nga Meta deri këtë godo. Nuk kapesh do të Laze Hasani, s'ka paralim e origin, nga policia mbrëm, sepse në vlerësimet e organeve eksperte, ishte futur në vilën e kryeministrit. Nano e akuzoi kryeministrin edhe për shitje të 400 të drejtave të studimit nëpër lokalet e Tiranës me nga 7 milion lekë. Për këtë theksoi Nano Monika Kryemadhi le të përgjigjet publikisht. Në takimin e Pezës, Nano për herë të parë u shfaq i shoqëruar nga deputetët Makbule Çeço, Zydi Pepa, Gazmir Bishga dhe Mustafa Xhani.